يوم شيل مرانا فيش أنا ذمان دي أيام تشكو تو ديستانسو تورو مسمولندو كوغرات بوفريتن غات أشتو شوي توريت بورا Dafina Zeqiri e vetmi artiste që me muzikën e saj po prek tema sociale. Dafina përkundër komercializimit të artisteve të tjerë nuk vëndale duke sjellur projekte muzikore për vetëdijen e shoqërisë. Disa nga projektet muzikore të cilat Dafina ka sjellur po me këto kauza janë si kënga Dura, Vete Lype e cila është në bashkëpunim me MC Creation dhe dy këngët e fundit në albumin e saj Go Go dhe Kumale Forcen. Dafina me tekstin e këngës Duro solli një revolucion në tregun muzikor, ku përmes tekstit i cili flet për dhunën ndaj gruas, bullizimit dhe temës më delikate në shoqëri, depresionit, ku shumë njerëz gjetën veten e tyre në vargjet e kësaj këngë. Dafina Zeqiri në këtë tekst shprehet kështu: "Ton këto vështërsi sa peshojnë e di. Jëm kanë une si ti, po pa fuqi jam ni. Jëm shil mrana, vesh une dhe mendja jem. Tu shku, tu distancu, tu ru, mos mu lëndu. Po ti, dura." E mesajë kryesor në vargjet e kësaj këngë është se nga njëherë, krejt që ka na duhet është ta thyem heshtjen dhe të tregojmë historit ku si cili mund ta gjej vetën e vetë brenda nesh. Këngë tjetër që prek temën e dhunës ndaj gruas është pikërisht kënga MC Kreshës me Dafinën, e cila titullohet Vete Lype. Kënga flet për dhunën ndaj gruas, e ditëve të fundit është tema më e diskutueshme për shkak të ngjarjeve të fundit që ndodhen në vendin tonë, ku gratë po vriten nga të ashtu quajturit burra. Dafina shprehet kështu në këngë: "Munësh ti me murrejt, por me dorë s'mun me mprek. Për të mirë tanën e këmë, po të thëmë mere maqet. Nëse ta mermenja, lyp edhe ki me gjet, luj me zjerëm, dje që ki mu djeg. Mi pas edhe një mi jet, jo ti s'munësh me mprek. Me të mirë s'il na mirë, po me të fështirë, veç e gërsirë më bën mu." Artistja përmes vargjeve në muzikën e saj po mundohet të jap mesazhe sensibilizuese për shoqërinë. Sa u përket mesazheve sensibilizuese, Dafina gjithmonë promovon linjen e jetës, e cila është qendër telefonike për t'u dalë në ndihmë personave që janë duke kaluar një fazë të errët në jetën e tyre.